Trollet e ushtruara nga ana e drejtorisë së shëndetit mjedisor në Korçë ka rezultuar se pishinat ka nisur të plotësojnë kushtet e duhura për ofrimin e shërbimit, kryesisht për sa i përket vendosjes së një personi i cili kujdeset për sigurinë dhe shpëtimin në to. Diçka e tillë bëhet me dije nga shefi i shëndetit mjedisor, pranë drejtorisë së shëndetësisë në Korçë Nikola Minga, i cili thekson se kontrollet do të vijojnë në mënyrë të vazhdueshme gjatë gjithë sezonit për të pasur situatën nën kontroll. Të gjitha pishinat të paktën janë marrë masa me ato që ne kemi konstatuar, kanë të gjithë nga një feroje që kujdeset për individet që janë në pishinë. Këto kontrole ka nisur prej javës së kaluar tek 5 pishinat funksionale në rrethin e Korçës dhe në fokus ka qenë dhe kontroli i sasisë së klorinimit të ujit, i cili duhet jetë brenda parametrave të lejuara në normat 0.6 deri në 1.5 për të ofruar siguri për pushuesit. Të gjitha monitorimet që janë kryer deri tashi, rezultatet kanë qenë të gjitha negative, që të thotë uji është brenda standardeve të lejuara. Normat e klorit që duhet të zbatojnë në pishinat janë nga 0.6 deri në 1.5. Çdo gjë ka dalë brenda rregullave. Nga kontrollet e ushtruara ndër vite tek pishinat në rrethin e Korçës, nuk janë asur problematika madhore për sa i përket respektimit të kushteve që duhet të ofrojnë.